Of the three. Of the three. Exhibitionist of the three. Exhibitionist. Amos të tri. Amos të tri. E pare punës një herë, ke gjithë këto herë që takohemi bashkë në skenë, më thua zotri. Unë jam gjithë kjo femër këtu, ti më thua zotri. E, mashallah, mashallah, oh. Pej, pej që s'du me të morë, më thush. Pasaj. No. Nuk e marrë vesh se si tu kujtohet. O zotri, nuk do thom, nuk do thom zotri se je femër, do thom gjini maskullore. O zotri je. Po më zotri, po si më zotri, po më kënaq shpirti është zotri, më kënaq zemra. Nuk e kuptoj dot se asgjë nuk ke interesi dhe nuk e marr vesh se si tu kujtohet. Oh, po të ke gjini i kong mgoj e ne mos ta këndoka. Oka, asi vote me mata. Você me mata. Eu não sei nem que me deu. Ai, se eu te pego. Ô, Zitri. Ei, você te pôs, eu te lhe o nome, eu te lhe o nome. Você me engenhou. Que... Ka i vjetëzër tjetërit mira, dy tjela shiftelije se fillon kja... Si të bërë, si të bërë. Më fatë, po, si oh. Jeni dhe pushtetarë, do po, më thonë, dhe ndosa problem me pushtetin lokal. Po mirë, po. Kene problem me pushtetin lokal ti. Pse mos tek numër zotri? Si thu më zotri? Të sheshin Skënderbej e kina rregullu. Atë ajrin e kina pastru. Ata rrugë të Tiranës i kina arnu. Si domo? Po, po, po. Një mal. Si domo? Një mal mund në mes të sheshit keni mbjell një pyll. O zotri, pse mos me bë male? Ka vim ne. Po i mali vim ne më zotri. E në shita di shtej, se nga mali vim e në mal të bëjmë zotri. Shumë bukur, shumë bukur. Mas ne për punë e pëllit. Tani ti... Që kina miel ato ata pëmë si pëll. Pse më është zëtri, ka vimre, po ka pëll i vimre, ka pëll i vimre. Ka pëll i vimre e në pëll dë bëjt. O zëtri se nuk t'ka leze tani, ti po fletë kodra mas bregut. O, me shira muhabeti, shi të shi. A i shi fol kodra mas bregut, si a o kodrinor, a o bregur. Po, zhije. Ma thuaj ti me që ti ke parasyshto kodrat malet. Oh my luck, oh my luck, oh zëtri. Si, oh, ko kem vjekej se, oh, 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 sok, shë si thomu. Po, oh, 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 sok. Oh, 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 shëdre i si dhe, no, bëllë, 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 bëllë. Shë, mështë ne, shë halë i kjeti, pse nuk i kina majtë ne ata përmtimet e pushtetit lokalesi. Jo. Gjithë taksat i kina ullë, gjithë tarifat i kina heqë. Bilena, të prejtësat martohështë, heqim ne me emrin tatë. Ato edhe mund t'a zgjidhim, po problemi është i atyre tregtarëve që kanë zënë pusin aty tek dera. Se? Po, edhe presin që ti t'i heqësh fare, se ke premtuar që do heqësh 60 taksa. Ua, 60 taksa kine heqër, po më kohë të dirom së është zëtri, pagushe 60 taksa me kaj lek, kurse sët kine lonë veqë i taksë, 60 lekëshe. Vjekeshe se ne i majmë përmtimet, ne i majmë përtimet. Nuk keni mbajtur asë një përmtim se ata po protestojnë dhe kanë bikuri se i paguajnë vetë. O, zëtri, pa qenë, shikimi letë qëtë punë ka, vesh mua në ku dërdi, vesh mua në ku dërdi, zëtri. Ma për para, ka qenë taksa e rrujtjes e në qesjes, dy taksa, që të shkin e bua vesh i taksa, taksa e rrujtjes. Masnej mërzëtri, si ta mërzëveshti mërzëtri. E në gjithë aty pushtetit lokal, mini bashkive, ja kina lonë gjithë kompetencat, mdori ja kina lonë. Jo, s'keni lonë gjë atyre ju. Se kina lonë? Jo, jo, ti këtu po gënjenë, vjen kesh tani. A ua, jep të rejtë? O, zëtri, vëm vjen kesh për zëtri, se ja kina lonë, mdori ja kina lonë, mdori. Mdori ja kini lonë. Bo, dhe thushti... Po, shfar i keni lonë në dorë, mërë, shfar i keni lonë në dorë. Po, si ta majnë me dorë, se shak ina pas përti lonë me dorë. Masni, o zëtrije, të ketë gjini kompetenca më dorë e në mos t'i lësho, oka, oka. A si voze me mata, a se t'ju e publicitet. E, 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 e,